Kjo fotografi u bë brenda një qendre para burgimi në Negev të Izraelit. Atë e shkrepi një punonjës hebrej cili pos që dëshmoj me pamja të që ndodh brenda rëfeu edhe me fjalë për CNN, torturën që u bë të burgosurve palestinës. Këtu, ata shijen të lidhur me ripa e sy të mbyllur, teksa asnjëri nga ta nuk udhëzon të flasë me tjetrin. Na thanë se nuk lejoheshin të lëviznin, ata duhet të ulen drejt dhe nuk lejo të flasin, madje nuk lejo të shikojnë në sy të lidhur. Ky dëshmitar rrëfen se si vendi ku mbahen të burgosurit palestinez ku tërbon erë të rënd, ndërsa shton se ata kanë dhimbje të mëdha si pasoj rrajeve brutale. Rrëfimi rënqethës i këtij izraelite vazhdon me pjesën kur nganjëherë duhet prerë gjymtyrët e të burgosurve për shkak të lëndimeve të marra nga prangat e vazhdueshme. Madje kjo procedurë sipas tij kryhet nga staf i pakualifikuar mjekësor. Tortura sipas tij nuk ka të bëjë me mbledhje të informacioneve të inteligjencës, por bëhet vetëm për hakmarrje ndaj palestinezëve. CNN tentoi të konfirmoi se është kjo e vërtet, por gazetarët e televizionit nuk u lejuan të hynë brenda burgut. Po ashtu ju refuzua edhe kërkesa për të mësuar nëse kështu ndodhe dhe në institucionet tjera të ngjashme, ku mbahen palestinezët e Gazës, por kërkush nuk foli, me frikën se do të përballen me pasoja. Qeveria Benjamin Netanyahut është treguar jo e mirë edhe me media të tjera ndërkombëtare, si rasti me Al Jazeera-n, zyrat e së cilës u mbyllën ndërsa pajisjet ju konfiskuan 4 ditë më parë. Have Zion in sanctuary.